Lidhja për drejtësi e progres zhvilloi një takim me kryetarët e bordeve drejtuese në komunat Kod, Vllahin, Brataj dhe Sevaster. Kryetari i Lidhjes për drejtësi e progres, Elmas Sherifi, pasi përgëzoi kryetarët e bordeve drejtuese në këto komuna, kërkoi që lidhja të shtrihet me shpejtësi brenda muajit tetor në të gjitha fshatrat e Vlorës dhe lagjet e qytetit Orikum, Himare, Selenic. Lidhja për drejtësi e progres, theksoi zoti Sherifi, synon që të sjellë një kulturë të re politike për ta çliruar shoqërinë nga ideologjizmi dhe politizimi i tej kashëm, që e ka ndarë shoqërinë në të majtë të djatë, në demokratë socialist dhe çdo nism të re politike e konsiderojnë tradhti. Ne duam të fusim një kulturë të re politike. Dhe më jam i bindur që kjo kulturë e re politike do të ketë jo vetëm një mbështetje në këto zona. Po më jam i bindur që do të jetë promotor, promovues të kësaj filozofie politike në këtë qarkun e Evropës. Jo vetëm në vetëm e Vlorës. Sepse në programin tonë ne deklarojmë, jemi një parti jo ideologike. Shkollat e reja politike kanë mbritur në përfundim që s'ka më ideologi. Pasqyrojnë realitetet e reja politike, realitetet e reja sociale, ekonomike, Sherifi tha se drejtuesit kryesor të Partisë Socialiste që nga Rama dhe shumë antar të asamblesë së kësaj partie kanë ardhur nga Partia Demokratike dhe kjo është një drejtë e tyre si liri politike. Partia Demokratike është konsumuar nga 8 vjetët qeverisje, ndërsa Partia Socialiste ka kryetar një pushtetar 15 vjeçar si ministre kryetar bashkie, por si deklaron ai vet nuk ka mundur të siguroj mirëqenie as për vete, prandaj nuk mund të pasuroj shqiptarët. Është i vetmi kryetar që ka 15 vjet në pushtet. A i thot jam i parë, s'kam shtëpi, pra që nga mashtrues. Atëherë përse duhet besuar tek opozitë? E kam deklaruar dhe deklaroj. Lidhja për drejtësi e progres do të bëj aliancë vetëm me qytetarët, me banorët, me popullin. Ne vemi të shkrihet lufta e klasave, të vim të lidhja e vlerave, të bashkojmë qytetarët. Ju ftoj që të gjejmë njerëzit më me vlera. Jo na prejardhja, na vlera. Me ata të bëjmë aliancën, dhe unë jam i bindur shqiptarët që janë të ndeshëm. Janë shumica të ndeshëm. Prandaj besoj që lidhja do bëhet lidhja e njerëzve me vlera kundër ideologjive të vjetra. Në fund, kryetari i LDP-s, Elmas Sherifi, u bëri dhe njëherë apel qytetarëve të pranishëm të mbështesin forcën që ai drejton.